ndërse kampionatet e lojrave me dorë kanë startuar ose presin të nisin në javët në vazhdim. Klubi Shumë Sportësh Teuta ka hartuar objektive të qarta për këtë sezon. Drejtori i këtij klubi Emilian Jani shprehet për mikrofonin e Adrianet se janë piketuar 5 objektiva kryesore, që lidhen kryesisht jo vetëm me përmirësimin e infrastrukturës sportive, por dhe me mbështetjen më të madhe jo vetëm për disiplinat, ku Teuta ka rezultate mjaft të mira, por dhe për sporte që në këto 20 vite kanë humbur shumë nga tradita e dikurshme. Objektiva tona neve kemi ndarë në 5 drejtime. Drejtimi i parë është që neve të ruajmë dhe të pasurojmë traditën në sportet tradicionale, veçanërisht të lojrave me dorë, basketbol, voleybol, mundje lirë dhe not. Këto janë sportet tona të cilat neve i kemi në prioritet. Objektivi i dytë është që të rimëkëm në sporte të cilat në vitet e tranzicionit janë goditur rënd me larkime të shumta të sportiste, si pingpongu dhe shau, të cilat neve mendojmë edhe kemi së objektiv që t'i ngrejmë në lartësinë e duar dhe të jemi gjithmonë në konkurent për titull. Objektivi i tretë është që të përmirësojmë infrastrukturën sportive në shërbim të këtyre sportistëve, të vlerave sportive dhe të gjithë komunitetit sportiv në qytetin e Durrësit. Objektivi i katërt është që të thithim në trajtim të sporteve dhe të disiplinave të ndryshme sportistë cilësorë, si dhe specialistë dhe trajnerë të arsimuar, të kualifikuar dhe të aftë për të arritur rezultate sa më të larta në arenë kombëtare dhe edhe pse jo në arenën ndërkombëtare. Dhe efektivi i dytë që është ka të bëjë me infrastrukturën e administratës, të rrisim efektivitetin e punojësve, të inspektorëve, të trajnerëve, të prapavijës që të gjithë të vemi në shërbim të realizimit të këtyre objektivave. Jani nënvizon se ende nuk është hapur drita jeshile që ekipi i voleybollit të meshkujve të marrë pjesë në kampionatin kombëtar. Kujtojmë se ekipi i Teutës u përjashtua gjatë ndeshjeve të play-offit të sezonit të kaluar. Për sa i përket voleybollit të meshkujve, i cili ka qenë në elitën e voleybollit shqiptar, për ca probleme që ne patëm në play-offin e vitit të kaluar, neve jemi të skualifikuar, të dënuar për këtë vit që të mos marrim pjesë. Me gjithë përpjekjet tona të njëpasqyeshme që kemi bërë, që neve të kemi mundësi dhe të marrim pjesë në këtë aktivitet, deri tashmë që ne po flasim, akoma vazhdon që ekipi i voleybollit të rritur të mos marrë pjesë në këtë kampionat. Javën e ardhshme pritet të publikohet kalendari për ndeshjet e kampionatit të voleybollit për femra, ndërkohë që disiplinat e tjera sportive pritet të nisin ngarimin së shpejti.